Po që kjo shit 500, qaj 350, aj 250. Shere thënë, i zi, a? Shere. Në katon me grue me konë edhe me ble buka, ble në here kur mo përgut diçka puna në mosafiri e molla në diçka se ja. Gjysa pjellin dy here, gjysa i bojnë binok. E a ke po ajrin? Shumë, unë për veti keq ka kom pasuni, prej që ty në dele dhe lurë. O, i vetmi je që s'e ke lëshu vaton. As një herë. As do të lëshoj, sa të më punojnë memoria dhe forca fizike. Po një 30 copë atë që tu i kemi caktue. 250, 300, po jo, dhe që këm shitu, i këm shit veç desh të maj, për A veç desh? A pilëshon për ditë? Po, po, veç se bet 150 copë kin gjatë 200. Mrena vitit po, i sheh. Po, kam shpinë në Gjilane, kam plasë në Prishtine. Vallaj thonë, te 150 a 200. Dimën verë, Veç te, a? Veç kingi, a? More për te kingi pak. Për te kingi. Po me merë restoran kika, Sa- me djath, me gjez, me Apo- tomël. Për veti s'rri pa ta hec. Po, Veç a? po, ja, kos. Keq ka i homi kim pja. Mbeo, kos, Keq. mbeo, djath, mbeo. Po as blej sallon, as së gjok, as pashtet, as... Po, beli valla. Edhe bukën be gatuni, a? Po. Edhe bukën beo, a? Ja, s. A? Qysh be? Përshëndetje për krejt, sot jena në malësit Kamenicës, kena ardhë në katuni Velegllave e për. E, për me. Kena ardhë me vizitu Bacën Xhemail. Mirë se këni ardhë. Bacën Xhemail qysh je? Mirë, elhamdulillah, pezët. Me shnet? Tjerat kejt janë mirë, po asnjë familje pa probleme, so po të mijat janë diçka të veçanta. Po mirë me bujqësi, do dhanë, do lupë, do qështu. A po bën puna? Po s'bon më në kue. Kejt i blej, me ishëm, me dreth, me dha pet diçka mjetë. Edhe ti, kejti blej. Elhamdulillah, po. Kur gjë s'punon. Jo, s'kam mundësi, s'ka, argat s'ka, Ma herët më tha i vetmi je që s'e ke lëshu vaton. as një herë. As do të lëshoj, sa të më punojnë memoria dhe forca Sa fizike. vjet i ke bo? Nga të pension. Nga të pensionit, a? Hajde lëshomit e poshtë. Që tu e ki pjuqet me hongër, a? Po, drithin. Që që atje e vendosi pej meve, pej lagështise. Hajde Pej. shomi ku pe vendos. Traktorin? Traktori kjo është i nipave, a unë të shpia kam masej, Ferguson 254 4x4. A dhe nipat po punojnë? a? Punojnë, sa ta këtu janë konë. Shka kanë ata? Jo, ata me dele i kanë krye me lupë, po, Po. tash mirën me tjera sene. Që tu drithin, Këto a? kalla, misër, këto është grun, këtu grun, këtu misër, edhe atje grun, tjetra misër. Veni- Që ato ma ka thyje pak okli i turbinës, ajo u dorë për funksioni. Venin e pas këtë mirë. Këto pem, unë e dënë qështu, a? Po, këto janë tegra, dorë dhe Tegra. tegra. A bojnë? Bojnë shumë bile. Po, a? Po, valla. Këto është vend mas ekologjik në krejt Kosovën. Për mendimin tem, ujin e ki ma cilësorin. Ajrin shumë të pastërt. Natyra peshe vetë. Qa është? Mjegla. Kush punon, ja vlen, po, ta shpedon punën, qa me apo bo? të bon, apo të ngon traktori? Mirë, elhamdulillah. Me shka po mirë është ti, me dele dhe Me me, dele dhe me lup. lopë. Hajde, apo him, që tu i ki lopë, ta? Jo, valla, këtu 1, 2, 3, 10, janë si këmë se po vrohen. Po, a, lopë Po. ka i ki? Janë në kullus. A, që ta desh, a, të mirë ku kanë, a? Nalu ti shomi, nalu. Janë të barsu e nuk po bën kallabak se po mytën në mjevite. Ky pas ka kogja brinat e dradha, a? Po mirë, për kurbona i kanë ble, valla. A i kanë ble, a? I kanë ble se, Ka saushit në ta. po që kjo shit 500, qaj 350, aj 250. Që ky 500, a? Po. I mirë ku ka. A shite ish për kurbana? Po një 30 copë atë që tu i kemi caktue. Po do të me mete unë deri në ditën e Bajramit. Veç i ke shite, më Po. thonë, a? Ka sa i shite? 250, 300, 230, 200, jo, është një urtë, mos. Për mi 250 me rëndësi po, a? Po. 30 copa i Po shite. qëra ti ndret, unë për veti po flas, ko del me si ja këm shit dy here ka dy kingja mrena më të muti. Po, a? Do më thonë qëre, do janë të pjellë për zdet, të shumu, do janë të barsu. A pilshon? Po 100 copa janë kështu të rregullta edhe për dimën. Tash sa i pilshon? 150. 30 i ke shit, një 120 tjetër. Po jo, dha që këm shitu, i këm shit veç desh të maj, për A veç shembull. desht, a? 30 desh i pota? Po jo, 7 a 8, po edhe kingja kam. Edhe kingja kishi. Po. Edhe dhija? Po janë, sa më mi udhëheq të delet. Po, a? Su su graj dele, vesh kej para tyne ato vinë. A pi lëshon për ditë? Po, po, vesh se bet, sot ke pak shi edhe boll po kullosin, ko. Ka pi lëshon? Ka të shohin sytë. S'ngut, s'kush. Ja. Njerëz, E jo një, s'ka, s'ka me ngu. Që të kanë desh ma privatizu me oligark prej Prishtine, po dulëm gjëgjë një 4-5 seanca e majtëm. Ai me pas drejt prej Prishtine ma privatizu shtallat, e u mos me pas drejt me marrë, nuk e dia kokun në këtë Ja, botë. s'ka, ama me rëndësi pas s'ke marrë. Këtu është shaki këtu. Jo, kom apliku se s'ma kanë dhonë halo, po kom apliku. Jo, këtu pi mon delet, Po, në të dy shtallat i moj delet. E që ta i kam do për kurbona për mi 6 muaj. Që ta të qit, a? Jo, s'janë qëtë ketë, po... Që tu... Që sa mirë ja ka bo. Këtu pjav qet, Po, drithen, drithin. ta gjithë. Loj, vetë jav kënë drejt venin, a? Po, po. Ka dal, ka dal. A të nimoj dikush, Po ka kushtu edhe pse me material improvizues, po... Sa të bon kjo? Po, po, 3-4 mijë. A pja vlen më morë me Po, këtë vallaj, punë, na... si Xhemajl? Unë e tregova tash dikush e qetë shumë fitimin e madh, u i blej me son, me dreth, me ketë, po elhamdulillah. Po të tham, gjysa pjellin dy here, gjysa i bojnë binok, gati i bjen si që dhe del me ka kinja. Po, a? Po ka 150, po duma, Sa pi shet më rëna vitit? 150 që pa kinja, 200... Mrena vitit po, i shet, Po, a? me të përzdet edhe me binok. Ka, Po nër 100... nër 100 s'je. Hish, ka një me bo 100. Qa është? Po të kus ndëmës me pjell dy herë gjysa, gjysa me i bo binok. Po, a? Po, po, hon, me hongër hon. Me hangër han, si të han, ka diçka. E me lop, Me lëp një pesë i ruj për dimën, rekord, një 10, 2, 13, që është kam financa a verës. vetë si që to po du me zonë, moje që Po, që kjo për zdyt ka pjellë, që? Po, a që se ku ka i mirë. Shere sa një, e zi, a? Shere. Shere sa i mirë. Nona u qartë, a? Qa jo nona, a? Po, Shere nona. jo da kështë të ka për zdyt, këtë të ka, që shi thëm na, pa i bo matmat na na vetë u bo me këndë. Nona u lajmëru me një herë, a? Po, Pjanguc me e vladin. Shere sa i mirë. Kjo e mashkëlla femë. që ajo, nona atina është për zdyt, a për sa tjetër në të voglin? Po. Hec, hec. Po bia, dhe më thonë, nuk ka, 100% bio, a? Bile ka lënë 100. Po thua, 101. Allaj, bravo të kova, si Xhemajl. Po do, të ndërës mos m'ja shtri dorën dikuj Dol se. dilli, vallaj. E kemi orë me zemër. Këtu kejte juvja, a? Jo, këtu është e shtetit. Që kjo është shtetit, Po a? tanena, po. Këtu tanena është e jemja. Lopt ka pimon, a i ke lëshu? I kom lëshu vetë shkujnë, ka dyrën vetë. Sa thoj ki? Një pesë çupa. Me lop, apo mirë është që, apo ma, dhe në sa pimon? Po s'po mujt të dy parë se e meta, e kam një djalë këtu, pa i herë po shkon në Gjermani, herë po vjen, herë nuk o stabil. Argasën gjonë, Ja, si. mi thonë 100 era po vjen, sot puna diçka të kone s'vjen. Ja, s'punon, valla. Por të... U gjo, e, tra! E nga dhane nuk është e sigurt. Qërë sot mirë. Qëpa? Se të dha qaja si besoj. Të njëtën me qëtë puna, a? Vallaj po, E a ke pa ajrin? shumë. Unë për veti keq ka kom pasuni, prej që ty në dele dhe luve. As që më konë përëndim, as s'menoj me shku, as edhe sot mi pas 20 vjetë shkoj. A ke ble ka sherin a i sen? Po, kam shpi në Gjilane, kam plasë në Prishtine. Edhe në Serbi kom ble një plasë bile. Po, a? Po, Ku? që të ofër, po, kufizu me të bonë. Edhe kësaj kom ble, mas Kejt me me qëtë qëtu, puna? po. Bravo të kovë. I kom martu djalin, i kom shkollue, Me qëto? po. Hajde, vazhdojmë. T'ja ta shomi territorin pak. Hajde qëtu se na tha e kini problema. Po, jo një, po. 100 për qati problemet ma për rrjedhën. A për që kjo flutra, që ku po doket, kështu po doket e mirë, kështu e jeshme, a? Vallaj ka pasojat e veta që kjo s'bon mu vendus në vendbanim. A po të bë... Në asnjë mënyrë, hiç. Po të bë zarar, a? Po kjo e myt njerin. Të lajmëru alarmi kerrit. Po valla, po më doket po hinë met pej, pej fushe. Po, a? Po. E, dy herë ma kanë, tri herë ma kanë thy qët kerr. Që kjo, a? Që kjo, okli. E qysh pe then kjo? Po, tani fillun tjera masi nisa unë mu anku, se u jem anku edhe pa vendos, tu vendos edhe masi në vendos. Mirë pa ta s'gjetën gjuhë për bashkë, po më përgjegj. Jo ti e ki shpi një lanë të shka, po ti, unë jam para te këto, s'kum bo çfarë marrëveshje me ty. Gjoma, një shkry, një pikë që e kum qita, se një kofe e kum pi me ty, për qëtë farë pune, mos ma një zonën mo. Po unë të kum kundërshtue, në qoftë se s'ka pasoja, na si kemi ditë. Ja, ja, bojmë krahin me okë, mos me formu okull. Okullit mytë. Po, a? Ishin dalë policia dhe kejt këta të KFOR-it qësaj firmës me shlema. O s'un jetoj me shlem, do të me dalë që të. E qysh kjo pi bohet akullin flutër, a? Në kra. Në kra, tani... Edhe, kur të kalojnë në plus. Kur të nisë mu shkri... Mu shkri, a e gjun, po, te shpia, të shtollat, po, pe thënë crepin, e traktorin, e, e pe e kanisterin që shë ka po, varrezat, Përmendorët e babës e të nonës, një djallë kam dekën kur ma kanë thy atë përmendore, mu ka dukë që... Aklli i ka po, gjujtë, po. edhe kere... Zhurma, mi kanë helmu dhe atë, tu e përskot borin para turbinës. Ti pe përskot borin, para lajmëron, thuj, mos i qitë dhe atë atje me kullut. Te ta hupin efektin. Po ti kisha qitë më pa lajmërue. Unë jam fajtori, pa e s'ka para lajmërua në qetësi. 73 copa dhen janë dëmtue pej helmit edhe pe derdhës kanalizimit 2018-2024 te e kom zonë se çka po të flasi kam të inçizume. Krejt me fakte. Po, unë kum pas edhe tjerë gazetar, krejt mi kalu faktet, e ke inçizu kur e ka derë kanalizimin, 6 minuta është inçizim. Më kanë padit për shpifje dhe fyrje. A fyrje që kjo që të mytë oklli? Ty të mytë që i orë pej Malisheve, tu ka përcy që aty në rrudhë, të mytë oklli, s'të veti ka hajtije. Gjunë. E dhe më honun e i kam... Që kjo ty po të pengon? Pa, kjo ma shumë ti. Ajo atje? Pa, gjashtë jemi rrethum, krejt, rrethum rreth prona jam është. Edhe gjashtë Dëmtimi pronës, ka thonë nuk him në pronë tone. Jënë hi 5 motori. Në pronë tone. Po ka thonë veç i binë do bonsa kur ta qirë. Se që to është e shtetit, që? Që të përpjetë është e shtetit, që to është e jemja. Sa e hinë temën që ka thonë s'po himë, pse që shku në altë? Po. Nuk në rregull, dhe më thonë, bile kërë më shku më anku, tha, di kush të thashku me të qitë gjëgja dhe të gazetarët. Shpije në altë atje, a? Po, jo që të. Që të? Po. 110 metra është me gjëde ze matne pej kulmit shpisë. Jo me thonë në skajt, po perimetri i stubit. Që tu je lindë e rritë, a? Lindë, bobe babgjysh. Bobe babgjysh edhe katragjysh. Këtu... Kjo e jonja, pej që tu i është e jonja. Po ty në herit këto... Po, po. Këto... Të rishtat. Po. Po si... Mos me investu besë, edhe kjo ka kushtu me pri, me motorre, me dhene, me... Po, na... A mu t'jeshme, Mundësit. T'jeshme. Këtu, ju qetë me pija, me hongër. Jo, valla viçat, kur i kimi rujt në që të rishtën që u kone thërë, ti qetë me këtu, grunë edhe kallamoq. I ka met, jo. Po, u met. Viça mo? I kimi rujt të në 30 copa. Tash mos? Po s'ka marrë gatë. Kur i kum pas min të shkollu e arshin, tash masi pju dalë që ty në saj, pe bëj e dorën. S'është keq. Perfekt. Po, ma kanë prisës, t'ishmi të barabart para ligjit, unë e jepi dorën. Po dhe me kërcnu me honë, unë e fitoj me gjëgjë, i ka orë koha mi besu. Ky motori? Po jashtë funksione, s'po hypi, e kom bo kerrin, traktorin. Që sa është aty? Aj? Që sa është? I vjetër? I vjetër shumë. Që sa është ky? Ta të dësha, tresa. I mirë kë ka. I joti u kona? Po. Ka ki, që kjo nalt? Të dyja. Në ato kom jetue, Hajde ash. teri vjet, Hajde afromi e shomi. vjet e kom ble qëta. E, e Pe bleta, vllavit, Pe po. vllavit. Që tu i ke majt me herët lopta? Jo, në qatë vjetrën Po, atje vjetrën dhe atje. shtollat poshtër funi. Qërë farë veni. Natyrën perfekt e kipa si Xhemajl, po të kallëzoj. Si ja vlen me shku në Gilandi. Jo, jo, sot të thonë kërkush për Gilan. Ku e ki shtëpinë? Unë vorret i kam nga që të kur des bile nuk më bojnë largë. Ku e ki shtëpinë në Gilan? Unë që të në 10 bardh të hotel dojti. 10 bardh. Po, Edhe në Prishtinë, tha, a? po, kam pllac. Ku? Tu pallati drejtësisë. Që kjo shtëpia e këtyne herët, Po, a? që tu kom jetu. Që tu je, je linda? Po, janë që ta e më lindë. Që to? Kjo këtyne herë u konë Po, shtëpia, a? po. Hajde afromi, shomi. Kur u maru kjo? Kjo u maru kur se moj menu heq. Hiç se man mente, a? Ja, ja. Këshara. Tani kadal kadal e bone për gjo, a? Po, E mojti shimin, kjo u u, vjetru. peshë e madhe, u renovu dy herë edhe Ta që tu përrën, a? Po. Këshara farë, farë dheni loqë. A shkojmë për kafe? Ky thmet që tash edhe ka një kafe po ta pis ta kum loma si që majl, ku marrë dejnë ve gllav këtu. po. Jo kafe edhe të restoran lepi, Po po. duhet e restorani, une. Që ky traktori joti, Po. a? A po të ngon? Kjo lushk. Po, a? Ku dush hen me këto, a? Po, kejtë ishimin pej fushët e hagoshet anena i blej me që të i boj. bjen? Po. Aty? Do kosht m'ja ushtru edhe anë, mos më batis. Këshërë, që kjo, që to mu me dru, që to të vjetrat më pëlqejnë shumë. Pas kemi pas mundësi me... Që to po pe kafe, a? Valloj pi kafe, pi vlollë. Që to pen freki pas ke mjell? A shkojmë brena? Ja, ja, A? ja, jo. Po shibe? Ku shi? Po, po, logësh. Po, jo, be, pa Po ti bile gjema- ta fshim, shkojmë be që atje manina. Po, Shyqyr, Hey. shyqyr në ardhë vera Hajde, me hajde, hajde, hajde. Shyqyr në ardhë vera me nejt jashtë, Hajde, që do me na hajde. qit- me na shti mrena. Jo, po këte kënë këto karriket e Që- lakta. Që tu? Që të shtëmë, që të, që të nër, nër, mos në rrokin pika. Po shkojmë rëmrena në shqiptare. Jo, më. Që Hec. tu që, edhe do këtë mirë. Pa se Jo që- bof mirë. Dejnë sa shtëpi e marrë men këtë katun. Vallaj thonë, te 150-a, 200-a. Me leglava. Me leglava. Dejnë Po 200 është deri, në- gati deri në Shqipashnicë poshtë më është. Po. Se është edhe poshtë më, na jemi e epërmja. Po kjo- kjo ka shku Komplet, po. dejnë 200 Sikur shtëpi. Shqipashnicë e poshtë me Po. teprën. Dejnë 200 shtëpi, a? Po, vallaj- Tash sa janë? Ta shtëpia, Që rrinë njerëz. po bëja vallaj pakër. A u kthyn ai kush, a? Janë kthy shumë që vllavi u kthye nik te Klajec që tu u kthye. Ja e Velegllau po mishti ko Klajec. Janë kthy që tu do po kthehen gjina. Kur kush në një na lën mos me marrën Jo, jo. prën vetrën. Po, a më i po kthehen me punu, qështu me ferma? a? Po edhe me ferma, po edhe vikendis be del shtu në po. dilën në Po, tokë po, ama vet. kështu për me jetu. Çfarë natyre që? Për me jetu që jetojnë Po janë të rezident. interesuar. Sa jeni rezident? Rezident pak valla. S'po muj me ti nesë shumë territor i madh. Po. Po pak. Po 10 shtëpi? A janë 10? Po s'janë të rregullta, kjo Po. është problemi. Po të rregullt one, qështu si Të rregullta është dimën verë, ti. Veç ti, a? Veç Kingi, a? more për të kingi pak. Për te Kingi, a? mirë. Unë, ej, unë njeri i vakive jam. Po kujt pa drejt s'kam qef me Si apo, unë po e edhe di, nuk, Edhe nuk du mu apo. Edhe mu shka së më ndodhë. A Gilan kur ke ble, moti? Moti, 2013, vallaj po harraj. S'ke shku me jetu Te kohë është, aty, a? është evidente veç kur e kum qitë Po. në emën tem, a kupton Po. se te na shkon gjatë për me transferu në Me jetu si e shku kohë? Jo, valla, jo. Apo jeton ai kështu? Bije po s'ën flaj, u as tash, as këtu s'ën po flaj pi turbinave, atje s'ën po flaj se s'ën veni jam. Apo i rren ai kush atje? Rren djali është i punësum me shoqën edhe me dy nipa, shtu në dilën, del këtu. Del këtu, Po. mirë, qetë. Shkollë? A ka këtu shkollë? U konë, po u mbyll, a i kanë mbyll në Petroce, në Topanice, s'pe mbyllin. Po vinë pi marrin tash, ta? Te na s'ka çka merr, fmijt e kanë krye, po, nipat janë të vogël. Po në përgjithësi nga Kamenicë, po vinë pi marrin. Mu më kishin marrë komplet, mu më shpërngul me dhunë, po. Ndryshe ja. Se shteti ka fuqi. Kallzova, organizim, më ma, më ma unë shfrytëzim që ato dikuj tjetër prej Prishtinës që s'u konë një notë banorëve Legllovës, a unë në derë shpis varrezat i kam që atë shtallat i përgjigji be shtetit, çështjen për dikon u ma shumë për përgjigji. Pa po s'ka me pas aj mundësi prej Prishtinë marrë më vendosë të shtallat e mija. Edhe në këtë shteti, si Amerika. Po të zbojnë. Ja. Ti e në drejtjarë prej Malisheve, ti po bëj kam i morë shtallat e mija që kum krejt jetën e, e kum kushtu që atë, unë është pas në drejt. Pse? Pse më s'mi morën e? Shakiti kundër meje? Jo, s'kom kundër, kundër te, po pe mbroj territorin tem, drejtën tem. Sole nuk pe, s'kom po kundër atina. Po, po krejt ti merre çka të Kosovës. Po të shtallat e vorrezat e mija, pa më lidhë dhe më mështin vërsën e merre. Unë pe di çka po flas, as s'kom pi, as s'kom... Po, s'ban ashtu. Me... Me tamël, me diçka s'po mirë është. Po marrë valla të restorani pjaqes krejta. Po, a? Po me merë restoran kika, Sa... me djath, me gjez, me po, tomël. Delet pi mjela, veç të lopë. I mlel delet, çka, çka të kërkoj naj, naj afrojmë. Po, a? Po, me pos gjenë, Me kumpir, me bashqelak, me kejt të restorani, po s'po kam gjenë ma shumë. Dhe në sa po, po merr restorani? Po merr për dit? Merr, me mujtë me i bo për dit merr. Po, a? Po. Po veç me ja marrë shpirtin kësaj gruje. A kjo qika është e shkume, veç orë mësafer, se unë edhe gruja këtë djallë farë së mirë, më marrë me shkollë, ma shumë. Ani, po. alhamdulillah. E veti mjel pak grusën i më edhe. Për veti, çka të prujnë një omë restoranit? Sa pjo, të i sa pjo të qanë restoran? Po, 4-5 bidona një javë t'ja qaj. 4-5 po. bidona. Djath? Djath, kur po bojmë pja qim ka pak. Kur s'po bojmë? S'ko për veti. S'ko për veti. Për veti s'rri pa ta heq. Po, po, ja, ja, kos. Kejt çka i homi kem bja. Kejt. Mishin beo, kosin beo, djathin beo. Po, as blej sallon, as së gjok, as pashtet, as... Kur gjë? Po, se, se, se si thej ka... Bukën a pe gatunja? Po, bele valla. Edhe bukën pe gatunja? Po. Edhe bukën beo, a? Ja, ja. A? Qysh be, në katon me grue me konë, edhe me ble buka, ble në herë kur mo përgu diçka puna, në Mosafiri e molla në diçka se ja. Ko këtë në Velegllovë, moja e Velegllovës është 1200 metra lartësi mbi detore. Mos na i ke përzi. S'ka. A? Bleta e përzinun e ja. Ti jo, a? Ja, bleta e përzinun. Dikon, dikon për përzin. A po të bojmë bleta aty? Ku të dunë çfarë aty në Gjenevë që në ekspertizë, s'mun me pos. Pasi Xhemajl na të falënderojmë shumë. Edhe unë ju shpërbleft, inshallah shihem për të mirë. Inshallah. Nashta unë pak kam apetit me fol, po kam hall. Kur të vi që të rëner, inshallah i ki punë veç mirë e ma mirë.